Avokati Spartak Ngjela ka shfaqur një optimizëm për forcimin e pozicionit të Shqipërisë dhe Kosovës në skenën ndërkombëtare, të cilat reflektojnë një përkushtim të fortë ndaj integrimit në NATO. Ai ka theksuar rëndësinë e shndërresës ndaj presioneve të jashtme, veçanërisht nga Rusia, duke shprehur besim se koha do të sjellë përparim për shqiptarët. Meta iku dhe presioni i Rusisë ndaj Shqipërisë do të vijojë më kot. Politika ruse e tërë Shqipërinë që do të dalë nga NATO. Asgjë nuk do të bëjnë dot. Koha e anti-shqiptarisë ka marrë fund, dhe anti-shqiptarët do të gjejnë vendin e tyre po të vijojnë rrugën, kurse Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete shqiptare të angazhuar me NATO. Shqipëria është anëtare e NATO-s, kurse dihet botërisht që Kosova NATO e ka çliruar si shtetin e tyre shqiptar në katishullin ilirik. Te koha do të ecë poshtë në favor të shqiptarisë. Askush nuk e ndalon dot ecjen e saj drejt bashkimit qytet shqiptar në katishullin ilirik. Prisni dhe shikoni.